themi, të frenojë çmimet. Mirëmëngjes, përshëndetje. Marrim telefonatën e parë për mëngjesin e kësaj të shtune. Urdhëroni. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. A do me fol gjatë foli unë? Unë po të them mirëmëngjes edhe fol. Po, ju dëgjoj me vëmendje. Mirë, po se ti po foli unë? Urdhëro? Shiko, për çmimet. Po. Për çmimet që më folet, për çmimet, ngritje çmimet, fruta, perimet, nuk na ka faj shteti. Kena fajet vetë se kena lënë fshatin e kena ardhë qytet. Atë perimet bëhen në qytet, në fshat, jo në qytet. Po? Pensionet, na kena qef me na i rritë, po janë simas takatit të. Plus kam një vërejtje për ju si gazetarët. Patjetër. A merr vesh ajo? Patjetër. Ma thuaj që ta marr vesh, se po s'ma the nuk e marr dot vesh. Dë Nikolla, Dë Nikolla, qa janë ato si, qa, qa janë ato, a i kini në studio, qa i kini si dalin për ditë në televizor tuj. Mhm. Po? Dhe folin zi e ma zi për shtetin. Nisi shan shtetin, atë sha shumicën e popullit, dhe populli e ka vu ata, nuk e ka vu Ka ardhë prej qiellit, pushteti. Kaq kisha puna marë ditën e mirë.